Përkohë vetëm pak javë më parë ka dëshmuar dhe Ylli Ibrahimi, është një personazh i njohur në zonën e Kurbinit që mbeti i plagosur në atentat në Milot ku vrarë shoku i tij Klisman Preçi. Kam përshtypjen që këto dy dëshmi mund të kenë sjellë të dhëna të reja sa i përket Ervis Martinit. Unë edhe nga kjo studio mos gaboj para një muaji se para një muaji gjysmë kam përmendur që hyte ka ta gazetar që mendoj se Ervis Martina ishte gjallë. Gjithsesi janë të hapura të tre pistat, por fakti që sot policia bëri kontrollin banesën e tij i përforcon edhe më shumë të dyshime, që është gjallë. Pasi nëse do kërkoni një kufon, ka informacion, ka sinjale që ka informacion ose ka indicie. Këto lloj operacionesh nuk do ta bënte këto operacion apo jo? Absolutisht, po këto lloj operacionesh përgjithsisht në prag festash, siç janë Krishtlindjet apo Viti i Ri apo festa Bajramit, janë operacione të zakonshme, kanë parasysh janë zhvilluar disa operacione të tilla në veri të vendit, kryesisht në zonën e Mirditës, Lezhës, Kurbinit, por edhe në Tropoj. Pasi për raste festash edhe persona që janë kërkim mendojnë që nga ana e policisë kanë mungesë vigjilence, por e njëjta gjë ndodh edhe nga ana e policisë që hartojnë të operacione mendojnë që persona që janë në kërkim kanë mungesë vigjilence dhe takohen me bashkëpunëtorët të tyre. Pasi ne duhet kemi parasysh që përbërja këtyre grupeve kriminale që operojnë në këtë zonë nuk është me ushtar, por është përgjithsisht me lidhje farefisnore të personave të cilat mblidhen për raste festash pranë familjes.